Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ky është special report i ditës së sotme në ABC News. Shqipëria del nga lista gri e pastrimit të parave, vendimi për të dalë nga i ashtu quajtur monitorim i shtuar është marrë nga task forca për veprimin financiar të Manival dhe u njoftua gjatë konferences fondit monetar ndërkombëtar pas përfundimit të misionit në vendin tonë. Ky është lajm inkurajues për të vazhduar luftën kundër pastrimit të parave, ndërsa Shqipëria u fut në listën gri në shkurt të vitit 2020. Shqipëria del nga lista gri e pastrimit të parave, njohur ndryshe si monitorim i shtuar. Shefja e misionit të fondit monetar ndërkombëtar në një konferencë tha se ky është një vendim shumë i rëndësishëm për ekonominë. Sipas Anke Weber, ky lajm është motivues për të vazhduar me reformat në ekonomi, si dhe në forcimin e luftës kundër pastrimit të parave. Vendimi i fundit i FATF për të nxjerrë Shqipërinë nga lista gri e pastrimit të parave është një vendim i madh me rëndësi. Tani është koha për të vijuar me reformat. Por rritja e gjithëpërfshirëse është bërë përbarim në reformën në drejtësi, është lajmi mirë dalja nga lista gri e pastrimit të parave për ekonominë shqiptare. Edhe guvernatori Gen Sejko theksoi se dalja e Shqipërisë nga lista gri e pastrimit të parave është një mundësi më shumë për përmirësimin e klimës së të bërit biznes. Për daljen e Shqipërisë nga lista gri, për të ritheksuar gjithashtu në emër të institucionit Bankës Shqipërisë, punën e madhe të bërë në këtë drejtim nga gjithë institucionet regulatore, lizbatuse. Ky është një lajm jashtëzakonisht pozitiv, lidhur me ecurinë më tejshme, me vijimin e ecurisë mirë të sistemit financiar, të sistemit bankar, por dhe të gjithë ekonomisë shqiptare, pasi do të pasqyrohet jo vetëm klimën e biznesit, por dhe në aftësinë e sistemit financiar për të mbështetur me investime dhe financime bizneset e vogla, të mëdha dhe të mesme. Ne do të vazhdojmë punën, sikurse kemi punuar gjatë tyre viteve, në monitorimin edhe në mbikëqyrjen e vazhdueshme të institucioneve që janë nën përgjegjësinë tonë. Përfaqësuesja e fundit monetar ndërkombëtar vlerësoi edhe ecurinë ekonomike të vendit, duke përcaktuar turizmin si motorin e rritjes. Është për të vlerësuar që autoritetet e kanë mbajtur borxhin publik në kontroll me një raport në nivelet e pandemisë. Politika monetare është e fokusuar në uljen e inflacionit, i cili e ka rënë gradualisht. Ne besojmë se ekonomia ka hapësirë për manovër, parashikojmë rritje 3.6 dhe 3.3% këtë vit dhe vitin e ardhshëm dhe 3.5% në periudhën afatmesme. Vendimi për daljen nga lista gri e pastrimin të parave është marrë nga Asambleja Plenare e FATF-s dhe vjen si pasojë progresit të shënuar në zbatimin e rekomandimeve. Ky vendim pritet të sjellë forcim të Shqipërisë në skenën ndërkombëtare, si dhe krijimin e kushteve më të favorshme për tërheqjen e investimeve të huaja. Ndërkohë, qeveria premton vazhdimin e punës, vendes kryeministri Balluku thotë se ky vendim rrit pozicionin e Shqipërisë në sy të ndërkombëtarve dhe ndikon në shtimin e investimeve të huaja. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku ka theksuar se Shqipëria ka një sër përfitimesh nga dalja e listës gri të vendeve për pastrimin e parave. Në një deklarat për mediat, Balluku theksoi se përfitimet janë shumë të mëdha në forcimin e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, por edhe në aspektin ekonomik. Në këtë seancë plenare, zyrtare, patëm mbështetje në Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të Bashkimit Evropian, patëm mbështetje në Italisë, mbështetje në Gjermanisë dhe padyshim të Mbretërisë së Bashkuar. Në fjalën e tyre, se cili përmendi faktin se Shqipëria ka bërë një progres të qëndrueshëm dhe Shqipëria meriton që të largohet nga lista gri. Nga ana tjetër, dalja nga lista gri rrit reputacionin e Republikës së Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, krijon kushte të favorshme për investime të huaja të mëtejshme, padyshim ul kostot e borxhit dhe nga ana tjetër ajo që krijon është vlerësimi që institucionet financiare ndërkombëtare do të kenë për vendin tonë. Letëson kryerjen e transakcioneve bankare brenda dhe jashtë vendit dhe një sër benefitesh të tjera. Por pavarësisht këtij vendimi, zëvendës kryeministri tha se sfidat vijojnë, ndërsa premtoi se qeveria do të vijojë investimet për reformat në këtë drejtim. Sfidat vazhdojnë dhe ne jemi të përkushtuar që të përmbushim këto kushte, pasi ashtu siç thash, lista e FATF-s është një listë
dinamike, e cila do të kërkoj angazhimin e qeverisë dhe të institucioneve ligjzbatuese dhe në të ardhmen. Shqipëria do të vazhdojë të punojë me Monival dhe ne do të vazhdojmë me të njëjtin ritëm angazhimin ton, duke investuar në burime njerëzore dhe teknologji që padyshim janë dy kolonat më të fuqishme. Nxjerrja e Shqipërisë nga lista gri u mor nga Task Force e veprimit financiar, ndryshe e quajtur FATF, dhe Manival, të cilat janë struktura ndërkombëtare për sa i përket monitorimit të luftës për parandalimin e pastrimit të parave si dhe financimin e terrorizmit. Shqipëria ka dalë nga lista gri e pastrimit të parave, në të cilën kishte hyrë në shkurt të vitit 2020. Kryeministri Edi Rama ka përuruar sot në Dervişan bustin e Konstantinos Mitsotakis, i pari kryeministër i Greqisë që vizitoi Dropullin. I biri Kiriakos, kryeministri i sotëm grek, nuk erdhi në ceremoni, por ama mori pjesë ambasadorja, si edhe ish-krye bashkiaku i Athinës Dimitris Avramopoulos. Rama tha se minoriteti grek është një gur i çmuar mes dy vendeve dhe lëshoi mesazhe relaksimi me homologun, duke u shprehur se keq kuptimet dhe problemet mes vëllezërve do të kalojnë. Dhjetë muaj më parë, Edi Rama dhe Kiriakos Mitsotakis u takuar mbash në Dervişan, ku kryeministri shqiptar u premtoi minoritarve një bust në nder të babait të kryeministrit aktual grek. Aso kohe, Fredi Beleri ishte për krah Mitsotakis, me ëndrrën e rindezur për të bërë krye bashkiak i Himarës. Ndërkohë që skulptori Ardi Dule po formëson të bustin e të parit kryeministër grek që vizitoi Dropullin, dallgët mes Athinës dhe Tiranës u bën të mëdha, pas arrestimit të Fredi Belerit për korrupsion zgjedhor. Edhe pse tensioni u duk sikur ul kur Mitsotakis erdhi në Tiranë për samitin e Berlinit, Edi Rama ishte i vetëm të premte në prurimin e bustit. Kjo nuk e pengoi kryeministrin shqiptar të njësonte gjuhën me minoritarët. Agapiti filoi, agapites files, adelfes që adelfia. Nuk i kurse u lavdet për Konstantinos Mitsotakis, emrin e të cilit do të mbaj sheshi rindërtuar i Dropullit. Rikthimi i tij në këtë shesh sot, përmes këtij busti, mendoj se është një rikthim i dur, në vendin e dur, po dhe në kohën e dur, i njeriu dur. Nuk e fsheu, se o të kishte dashur që në krah kishte homologun, të cilin e quan mik. Do kisha dëshuruar shumë që sot të ishte këtu dhe Kiriakos Mitsotakis, djali Konstantinosit, kryeministri i sotëm i Greqisë dhe miku im i dashur, por me siguri dhe ai do të rikthehet në të shesh, aq më tepër që ju a ka premtuar. Minoritetin grek e konsideron xhevairin më të madh të kurorës së bashkëtesës mes shqiptarëve dhe pakicave etnike, dhe i fton të mos shqetësohen, as kur Athina e Tirana i ngren zërin njëra tjetrës. Po as nuk dobësohet dot. Kur politika hyn në mes tyre së prapthi, fatkeqësisht hera erës politika elektorale me nevojët e saj trazon edhe rrjedhën e natyrshme të vllazërisë së plazmuar, por janë gjëra që kalojnë, edhe pse do të ishte mirë që të mos ndodhnin. Por ama në prurimin e bustit mori pjesë ambasadorja greke në Shqipëri, si dhe deputeti Dimitris Avramopoulos, ish kryebashkiak i Athinës, i cili 33 vjet më parë shoqëronte Konstantinos Mitsotakis në vizitën e tij në Dropull. Lulzim Basha nuk ka bërë prej gati një javë asnjë koment për vënien e akuzës të Sali Berishës, por sot në takimet me disa zyrtarë të huaj në selinë e tij, Basha tha se mbështet punën e prokurorisë së posaçme SPAK. Ndonse nuk përmendi emrin e Berishës, Basha premtoi nisma ligjore për të luftuar korrupsionin në nivele të larta. Lulzim Basha pas një pauze disa ditore është riaktivizuar sërish së fundmi me disa takime zyrtarësh ndërkombëtar. Basha godit disa liberishën, por edhe kësaj radhe i fshehur brenda mureve të selisë së tij me qira. Këtë të premte, kreu i demokratëve priti në selinë e tij zëvendës presidentin e Institutit Republikan ndërkombëtar, Scott Mestic, ku mes të tjerësh i tha se mbështes të SPAK-un që të shturën goditi dhe Sali Berishën, duke i hapur hetim për ish kompleksin partizani. Madje Basha thot se do të ndërmarr nisma ligjore për të luftuar korrupsionin në nivelet e larta. Theksova mbështetjen e Partisë Demokratike për SPAK-un dhe angazhimin përmes nismave ligjore në parlament
për të kontribuar në luftën kundër korrupsionit veçanërisht në nivelet më të larta. Spag jo vetëm heton, por çdo pasuri e dyshim të vendosë në sekuestro. Basha mendonë se kjo mas duhet të shtrihet edhe për te i kufive shqiptar. Para që janë vjedhur shqiptarve dhe kanë përfunduar në llogari bankare apo janë investuar kudo në përbot, duhet të kthehen shqiptarve. Zyrtarit Amerikan, Lurzin Basha i foli dhe për vetingu në radhët e politikanve, për t'ja hequr pasurit e bëra nga burimet paligjshme. Sali Berisha po shfaqet derim tani i papbindur nga sa kemi përcjell nëpërmjet zhvillimeve që rrethojnë SPAK-un të paktën prej një jave tashmë, por këtu do të flasim në studio me bashkohet Arben Meça. Mirë se erdhët. Ju e prisnit politizimin e tij të gjithë çështjes dhe qasjen e tij duke u fshehur dhe duke bërë finte nëpër procedura apo jo? Po është manovër që përdor përgjithsisht politik të gjithë këtë manovër përdorin. Berisha është shumë intensiv në këtë plan, por të gjithë politikanët të mbrohen në akuzat që i bën sistemi në përmjet mekanizmit të goditja është politike. Që që ka pritshmëri, që tjetë e tilë dhe të vazhdojt, pretendojt e tilë. Natyrisht Berisha, e kemi thënë prej kohë, është që mori foltorën dhe bëri gjithë televizje me insidim vetëm. Pritshmëri e Berishës ishin që 5 çështjet që janë ngarkim të tij do të ekzekutohen sepse ai ndjen mjaft mirë veten që është fajtor në to. Sepse ka lënë gjurmë, janë 5 çështje, nuk është një, sapo ka fillu. Kështu që atij duhet një suport dhe një mbështetje. Dhe po ti shikosh, televizit që po bën Berisha janë të lidhur kryesisht me tendencën për të bojkotuar përfundimisht sistemin e drejtësisë, për ta abandonuar atë, për ta zhvlefsuar atë në një krahun tjetër për të mobilizuar partinë. Berisha është një krizë të madhe në këtë moment, sepse pritshmëria e tij ishte që ditën e parë kur u deklarua vendimi i gjykatës për paraqitje detyruar, ai kishte pritshmëri që të kishte një vet lëvishmëri brenda strukturave të foltores, pra të kishte një mobilizim të përkrasve të vetë, por u pa që një gjetë nuk ndodhi. Atere, Berisha po bën strategjin tjetër, që po mundohet me skemat e vetë organizative të organizohi strukturat për të prodhuar një reakcion ndaj veprimeve të sistemit të drejtësisë. Po nëse edhe tek partia e tij, pra ajo pjesë e partisë demokratike që ka me vete, reagimi ka qenë i pakët, i vakët, çfarë mendon ai se mund t'i ofrojë njerëzit? Se ka thënë të trokasim derë më derë, të angazhojmë dhe të ngrem frym tek njerëzit. Tani, Berisha do bëj gjitha përpjekjet, jemi të sigurt për këtë punë, sepse historia 30 vjeçare e Berishës ka vërtetuar që Berisha reziston deri sekondën e fundit. Dhe në këtë plan, lëvizjen e vet ai do bëj deri sekondën e fundit, kur në krah të tij janë dy policë që tashpihen dhunisht në dyert e gjykatës. Para deri atë ditë ai do të rezistoj. Por fakti është që ne kemi thënë suporti real i Berishës nuk është ai i imagjinuari. Pra me një fjalë, Berisha nuk ka të mbështetit të cilët ne prisnim. Miti Berisha është, sidomos në 10 vjeçën e fundit, është një mit i cili mbahet në mënyrë mediatike, investohet shumë për të, por nuk është realisht ai Berisha. Nuk është ai person për të cilën militantët sakrifikojnë deri në ato shprehje që kemi dëgjuar që japim jetën, po Berisha nuk e japin etj. Etj. Nuk është më kjo realitet. U vërtetua në gjithë të javë dhe në pritshmëri të gjithë organizimeve që pritet bëj Berisha, më çfarë do lëvizje të bëj Berisha, Berisha duhet të kuptojë një gjë, që e vetmja rrugë që mund ta mbrojë atë është t'i nështrohet sistemi drejtësisë dhe në sistemin e drejtësisë ai në dyert të drejtësisë përpara gjithë këtij aparati mediatik që ekziston sot në Shqipëri, ai të bëjë transparente po përballë oponencës, jo nëpërmjet këtyre konferencave shtypit që prit të vërtetë më tepër po e vazhdojnë t'ia ulin autoritetin dhe më tepër po e zhvlerësojnë Berishën. Sepse po ta shikosh edhe artikulimi i tij është artikulim gati një megafon i përsëritur sepse s'ka ç'thot. Pra në çdo konferencë shtypi, në çdo lloj dalje që ai bën thot gjithmonë të njëjta gjëra. Ato gjëra në pesë gjëra janë. I ka ardhur ky proces pra në kuadër të kërkesave që ai ka bërë pra që me nisjen e lëvizjes foltoria i shpalli një sfidë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pra pasi u shpall non grata. Pra më sillni prova. Vjen ky proces në formën e provave që kërkonte?
Atare, nuk është, unë jam i bindur që deklarimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës mbështetej mbi prova. Që natyrisht nuk ekziston mekanizëm që Shtetet Bashkuara të Amerikës sjellin prova, por Shtetet Bashkuara të Amerikës janë në DNA të provave. Dhe këto prova, nëse deri dje në këtë mekanizëm të drejtësisë që ekziston në Shqipëri, i cili ishte i neutralizuar, i paralizuar dhe ishte i paaft për të ndërmarrë si përmarrje të tillë, sepse kjo si përmarrje është si përmarrje e vogël. Mos harrojmë që u bë gati 4 muaj ku SPAK-u po del me lëvizje të pa precedenta deri më sot në Shqipëri. Pra, koncepti i pandyshkueshmërisë ka filluar të zbehet më në Shqipëri, sepse kemi goditje kryebashkiakësh, kemi goditje ministrash, kemi goditje deputetesh dhe tani kemi arritur në atë goditje që e kishim ne për shmërin, pra ne e prisim gjithë tillë. Por ka një gjë që është e vërtetë tani që nëse do shohim deklaratën e zyrtare të Departamentit Shtetit që u shpall nëpërmjet Blinkerit, pra nëpërmjet sekretarit të shtetit, atje qartësohet disa pika. Dhe çuditërisht, në atë deklaratë janë tre pika të cilat flasin për shpërdorim pushteti, për influencë dhe për mbrojtje të interesave të familjarëve dhe të aliatëve të vet, dhe pastaj përdorimin e pushtetit politik, përdorimin e pushtetit politik për të bë ball dhe për t'i bërë sfrit sistemit drejtësisë. Këto tre pika, katër pika që thash unë, janë të shprehur, nuk e din nëse do keni apo jo, por nëse do ta nxirrni deklaratën e Blinkerit, do shihni që këto tre pika që në vetvete nuk janë çë tjetër veçse baza mbi të cilën është ndërtuar kjo akuzë, janë të shprehura 2 vjet përpara nga Blinkeri. Dhe thash, jo se kjo çështje tashmë është, si thamun, një hakmarrje amerikane. Jo, është paralajmëruar që atëherë sepse ishin ditë provave. Ajo që po ndodh tani për ta përmbyllur është thjesht vetëm ato prova të cilat diheshin, ato prova të cilat dhe ne i dinim. Tashmë po kalojnë ato kanale që duhet kaloni dhe që ne kishim prishmëri në kanalet e sistemit drejtësisë. Dosja që rëndon mbi zotin Berisha tani për privatizimin e ish-klubit Partizani ka detaje teknike pa fund, shifra, tokfjallësh zyrtar, teknik gjithashtu. Dien Media ka ngritur vetë zotin Berisha një pretendim, pra le të themi në kuadrin e procedurave, pra atë që folëm në nisjet bisedës. Shfuqizimi i zonës, pra në aspektin sportiv që ishte i targetuar, statusi pak ndryshim destinacionit për zonën ku ndodhej klubi Partizani, është bërë nga kryeministri Rama, pra përmend një firmë të tijën. Unë kam vënë një firmë formale, ka thënë aty. Si ta shpjegojmë këtë? Atëherë, së pari duhet të shpjegojmë një element. Vepra penale që ka kapur SPAK-u dhe që është objekt i atij gjykimi, nuk ka të bëjë me Berishën në moment të parë. Ka të bëj me një akt kriminal, si pas SPAK-ut, që lidhet me azjesim në produkteve penale dhe zbardhje parash. Dhe objekti kësaj vepre penale rezulton të jetë dhëndri i Berishës së bashku me një biznesmen. Në deklarimet që bën biznesmeni, i cili është operatori kryesor, i cili ka bërë veprimet ndërtimore dhe pasaj transakcionet për lëvizjen e parave, flitet për një sipërmarrje ku një ditë bukur dhëndri i Berishës bëhet me 35% aksioner dhe një transakcion me vlerë marramëndse, të cilat kalojnë qoftë në formën e dividendit, dhe dividend do thonë ndarje fitimi, qoftë edhe në formën e aksioneve në këtë përmas tek Jamaru Maltezi. Pikërisht ky proces ka ngjallur dyshime dhe kur është pyetur biznesmeni, është thënë cili ka qenë kontributi i Jamarr Maltezit në këtë proces. Biznesmeni jep një përgjigje që kontributi i Jamarr është sigurimi i tokës, sigurimi i procedurave ligjore të marrjes lesë ndërtimit e tjera e tjera. Atëherë këtu fillon gjithë procesi hetimor i prokurisë për lidhjen tashmë të kësaj sipërmarrje që ka zbardhje parash dhe pastrim produkteve kriminale me aktivitetin shtetëror. Dhe kthehen mbrapsh për të kuptuar SPAK-u dhe për të hetuar ku është kjo lidhje. Më thonë, ku është kjo lidhje që i ka dhënë kaq pushtet Jamarr Maltezit që të bëhet me 35% aksioner në një sipërmarrje që vlen miliona euro. Dhe këtu tani vim në atë praktik që implikon drejt për drejt Berishën. Tani, këto dokumente kanë filluar të bëhen publike. Për t'i bërë ballë këtyre dokumenteve,
qof Berisha, qof enturajit ti, sepse nuk është vetë Berisha. Berisha ka dalë dje dhe është prononcuar për këtë çështje që thatë juve, dhe për këtë dhe për lejnë ndërtimit. Të gjithë kanë ngritur çështjen që ndryshimin e destinacionit të sheshit, një, dhe lejnë ndërtimit i ka dhënë Edi Rama. Dhe në për ekrane del qof njëra, qof tjetra me filmën e Edi Ramës. Tani, në këtë rast, prit vërtetës në duhet jemi shumë të ndershëm dhe qytetarit duhet të japim të vërtetën se ç'është ajo firmë. Dhe pasaj të kuptojmë nëse është Ramë në këtë lojë apo jo. Çfarë ka ndodhur? Në 2005-ën, kur qeveria merë pushtetin, pra kur Partia Demokratike merë pushtetin, balafaqohet në bashkinë e Tiranës, sepse gjithlua politike në bashkinë e Tiranës, por edhe në bashkinë e tjera, me një pushtet lokal socialist dhe me një pushtet qëndror demokrat. Pushteti lokal ishte ai i cili kishte ato fuqi gjeneruse të pareve dhe të zbardhjes të pareve që quhet lejë ndërtimi. Pra, në çdo qytet, tani po qëndroj vetëm Tiranë, duke patur parasysh që ndodh në çdo vend të njëjta skem. Në Tiranë, kryetari bashkisë, që ka dhe pushtet nëpërmjet lejeve të ndërtimit, dhe ky është fakt, po. Në atë kohë ishte Edi Rama dhe pushteti Partisë Demokratike, për lejet e ndërtimit ishte zero, nga që si pas legislacionit dhe si pas kushtetutës, tani ta them, pavarësia e pushtetit lokal lidhe drejt për drejt me një KRT e cila ishte e emëruar nga kryetari bashkisë që kishte mandat dhe ishte në varësi të saj. Pikërisht, ky lloj konflikti dhe domosdoshmëria për ta marrë në kontroll lejet e ndërtimit prodhon një VKM. Këtu fillon shpërdorimi i detyrës. Ç'është VKM-ja? VKM-ja është ajo që KRT-n e kalon nga një KRT që komandohej, pra që emërohej nga pushteti lokal për ta hedhur nga Edi Rama, dhe në një KRT që emërohej totalisht nga qeveria. Kur them totalisht, nuk kemi parasysh që në KRT vendimarrja bëhet me shumicë votash. Është kolegjal. Si pra KRT-ja është një përfunduar, por, bën se jemi në limitat e kohës. KRT-ja është një institucion teknik, ta themi, në të cilën merren vendimarrjet për lejen ndërtimit. Dikun Tiran ka qenë 17 veta, vendimi i Qytetit Ministrave bënte një raport të tillë ku 5 veta ishin të bashkisë, pra të Edi Ramës, dhe 12 veta ishin të emëruar drejt për drejt nga qeveria. Ishi kryetari i Shikut, kryetari i Edit Kombëtar Banesave, drejtori i Ysjelës, drejtori i Arsimit, drejtori i Shëndetësisë, të gjithë këta përbënin KRT-n. Këtë grup e komandonte drejtori urbanistikës në Ministrinë e Ndërtimit, i cili ishte kryetari i grupit, pra KRT-ja, e cila bënde vendimarjet, ishte shumicë qeveritare dhe pakicë, që kjo pakicë nuk ishte gjë tjetër veç se stafi teknik i bashkisë, që përgatiste dosjet. Çdo vendimarje që bënde KRT-ja tani, ka detyrim ligjor që të firmoset nga titullari për të marrë vlerë juridike. E them në analogji, gjithë legislacioni në Republikën e Shqipërisë ka firmën e presidentit, sepse vetëm pasi firmoset nga presidenti botohet në fetore fletore zyrtare. Pra, por kjo nuk do të thotë që këtë ligje ka bërë presidenti. E bëra shumë thjesht. Pra, kur ju shifni tani të gjithë këto dokumenta, të cilat dalin sot zyrtarisht me firmën e Edi Ramës, do themi, Edi Rama është thjesht vetëm firmos si formal, firmues formal. Ndërkohë, ku ai i cili ka vendosur, ai që ka bërë ndryshimin e destinacionit, është pikërisht kjo VKM, e cila përbën një element që nuk e di pse spaku nuk e ka kapur, ndoshta mund të ka kapur, që kjo VKM është ndryra kryesore në sistem. Presim e të shohim, sepse nuk e di nëse është bërë apo jo, por që ta theksojmë, kjo VKM ndryshon skemën, ku administrimin e prodhave publike dhe të politikës urbane në qytet nuk e bën më bashkia, po e bën qeveria në përmjet firmosjes nga kryetari i bashkisë. Arben, falenderoj që ishe në studio për të kuptuar dhe këtë shpjegim në duke teknik, por mjaft i rëndësishëm në këtë çështje. Me këtë bisedë mbrim në fund të hapësirës tonë informative për ditën e sotme, të nderuar shikues, tek abcnews.al. Si gjithnjë gjeni detajet e zhvillimeve kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Një shkëputje e shkurtër, pas pak vjen Sport Center me Nertan Priftin, ndërsa bashkë do të ndajemi këtu. Miropafshim.